Zeka, a mon men rolin e parë që e ki pas? Teatër. Po, teatër, teatër. Po, e moj men, po, shumë mirë. Cili ka qenë? S'u konë një farë roli, se tash mas ju konë i pari, nuk u konë edhe farë roli njoftë, nuk konë një farë lajmëtar që i thojmë na, duhet me hikë, kështu se antike. Zot Erduka, ka unë veç një fjale në shfaqje. Qa si diçka se u konë antike, shfaqje Antigonës edhe unë e kom lujtë qatë lajmëtarin aty, do më thonë. Sa vjetë të konën? Bash, si mos ka personazhi emër, është lajmëtar edhe mati, s'po di, me njerë mas lufte në ashtë, ose, po. Se që, ko që ato vjeti ko? 2000, 2001, 2000. Çfarë gjenerati je bre? 83-shve? 83-shve, a? Po. Qashtu më kanë prodhu. Në Gjermani kom lind, Dortmund. Por zotin. Po, pasha zotin. S'kom letra, as kur gjoje. S'ki ka plot qështu që kanë lind, që kanë ndodhë, kjo nuk e di, s'ju takojnë, do më thonë. Kom lind, kom pas me lind qikë, do më thonë, më kanë bo djallë. Jo që më kanë bo djallë, po ka prit nona jem qika, po din edhe s'u shku mu kontrollu kështu. Ma kanë lonë emrin po, Teut. Ketë gati, bo, ne lind me... Po, Teut emrin, tani linda djallë, dëshprim, se djalli i treta, din, edhe kam pas qef një qike, do më thonë, ju ka ardhë një farë dëshprimi. Si kanë këshyrë gjinin, si kanë këshyrë për para. Ja, se kanë këshyrë atë Gjermani. Po, një kunat. Kush? Ja, se kanë këshyrë. Apo të hatë amël, djali ki. Po, i kanë morë në qopën e Libanesë. Tani është konë edhe një histori aty halo, dhe më thonë vazhdon edhe pak, unë e kisha pas lind me atë verdzën që lindin dhe fëmijë. Po, që lindin, po. Edhe kom nejtë unë në spital atje... Ma shumë një dy javë minimum. Jo, jo, 2-3 muj. Po, po, ka qu, ka qu, nona jem. Nona jem, tash, po dohet me fuel atë, se ka qu qumshtin në spital, u dasht mi qu pej shpis, pej banesës. Qa ashtu? Bile, babi i kish pas thonë aty, a bën për me u pru pak ma pak, se kjo i vogël, a din, e thonë, jo ma pak, se neve për na vynë edhe për tjertë. Por, zotin, se në tjera të mos pos gji. Edhe, ku me ditë qysh, edhe... Qa tha Gjermant, halo? Qa tha Gjermant që... Si shqiptar si me... Pa peshe. Me tomël të shqiptare. Guri e me ta. Pa peshe, nona jem heroike. Ju ka një mu dhe me thonë Gjermanëve, po kur shkojnë tani me marrë mu në fund, a din, beba, se na musliman, emrin Mohamed, Po. edhe ja këshim pa thonë babës një beb i zi, tha, kështu, jo zezak, po turk, e poshtë. Po, pak ma i zi, po. Është ky djali jem, u pu, vate mal, të këshyrum aty në emrin, edhe ai emrin, që po di unë, ngjajshëm, Diçka që ashtu na i sen, po. Po, jo une, abden. Ose më kanë rru që atë. Histori, bale kështë është një skenar. Jo, po ra llafi. Shumë interesant. Shumë e mirë, Goga. A? Unë ti pas kënë ngjajshëm diçka. Ra llafi që ashtu e sene. Tani veç 3 vjetë unë në Gjermani edhe jem këthy knej. Unë ti pas kënë përbash diçka se unë ja kum pi gjinin një Gjermankës në deti. Mos baj gore. 3 vjetë i kum pas, jam qupi gjumit. Edhe ajo u konë kështu pat nalta. Po thujnë që Gatë, edhe unë bu, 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 direkt në ato, po. Nona e më falem, falem, në lemër, se s'ka lidhje. Sot e kësaj dite foli me atë Gjermankën, kom kontakt. Po e ki nonë e ki ato tash. Ash ato e ki nonë. Po, hallo. Ku zek që atë pas ka ndodhë? Po, jos. Ama letra s'takojnë, edhe pse linë Gjermani. Ja, nëse si ke kërku ti para 18 vjete, s'takojnë. S'takojnë, ti u do. Qysh bes qëllove në Amerikë, be zek, be? Jo, se di vëlloj ato, s'kom qëllu dhe, Gjermania në Amerikë. Në Amerikë.